kur u kon fëmija aty, unë siguria ja më kon shumë më e modhe, më e ndritshme, më e fort. Si gjeva fëmija numri Kush e ka shqiptarëve drejtu? në fillim ka qenë dikon ja 4300 e diçka njerëz që di kanë qenë, do më thotë, kyçën mrena brigadës shqiptare kështu. Edhe qëllimi u kom për munisa e brigadë për Kosovë. Në tërgo të gërë si është me luftu kra Gjeves dhe Femi Ladrovcit edhe Bekim Berishës. Unë jam gjithar në përjetësi, do më thoi, jam krenarë që jam kom me ata. Shumë e kom një vetën mirë, se kur u kom femija aty, unë e siguria ja më kom shumë me e modhe, ma e ndryqme, ma e fort. Si gjeva, femija, Bekimi, Rama, shumë tjerë, se ka shumë djemë, së përdu mi ju inak, po nuk përdu përshka situatës cila lidhët me ta mi o për me nëmnat, Okay. e shumë, kurse femija, o ko shumë njeri mirë, shumë njeri i qetë, njeri që Si ka do një strateg. kontribut jashtë zakonisht madhë, dhe jo vesh me luftën e Kroacisë, po ka do kontribut të dhe përpara në përmjet Burgjës, cilat ka kaluar Serbisë, e kështu, o ko shumë njeri shumë i fort, o ko. Ju vazhdimisht i referoni të dy tërë herë Brigada Shqiptare. Dhe pastaj keni pas në kuadrët e brigadës shqiptare, keni pas njësitin të uj i cili keni qenë shqiptarë mërëna Kroacie, me forcët e armelogën, forcët e armatosërët të Kosovës. Sëpse? A do të të që kjo ka qenë i qilim dhe kush ka qenë ndru dhe sa ka pas kja brigadë shqiptarë dhe sa ka qenë numri shqiptarëve? Numëri Kush e ka drejtu? Në fillim ka qenë dikon ja 4300 e dishka njerëz që di kanë qenë, do më thotë, kyçën mrena brigadës shqiptare, kështu. Po gjithë nuk kanë arritë të jenë aty në brigadë. Po kanë dhënë kontributet ndryshme, do më thotë, në Kroaci. Ka pas oficer, do më thotë, të armatës Jugoslavisë, që janë kyçë në armatë, në brigadën shqiptare. Kanë do koordinata edhe për Zagrebit, për dikojt, po s'ka qenë, po për kontributin e madhë, që pisia ka fillu e brigatë, o kodë të Mberisha, në imë Maloki, të mërë Buza, o ku komandant aty i asoj brigatës tonë, po du me që të në morë kënë njëri që ka dhë gjithë shkanë nga vetja, si me organizim, si me sene tjera. Po në pjesë në luftë nuk ka morë, po në mënyrë politike gjithë shka e ka mbrojt atë brigatën tonë. A është gjallë të në Marko? Po, të Marko është gjallë, në pati jetën e ka një... Sëpse më kanë përmendë dhe dikush po, tjetër si... Po, këtë në Marko është... Ka qenë edhe këtë në kërtari partijës PDSH-s, po tash është në rjekët Kroacisë, jetën e ka një restorant vetën, është njeri mirë, njeri që dhe ka kontribu, jashtë zakonisht. Pse, a duket një qëllim, një vizion dhe i kujt ka qenë ideja Brigada Shqiptare dhe duket si kur qëllim në vete që ka qenë Forcët Armatosë të Kosovës? Po, Brigada Shqiptare, organizimet që i kanë bo njështë që për tomë Berisha e shumë tjerë, ka qenë qëllimi për me ushtru në Gospreç, në luftime me ushtru e brigadë, në krasi, komplet, se specek i Gospicin e ato, po qëllimin e kanë pas për me ushtru që djemët sa ma shumë, kur të vinë për në Kosovë, me qenë matë përgaditën e mashtë. Edhe qëllimi u kom për munisa e brigadë për Kosovë, po unë si më ko organizatë, unë një më ko vesh luftarë, kështë vesh në luftë, se kom luftu, po nuk më kom përshmarë, se më kom në mosha e më kom i ri, më kom atë kom për me pas në dikem të organizimit, të angazhimit, atë ishka, po vesh aty ushtarë kom qenë, dhe ato i më lu me bo atë përpjen me qatë pjesën ta me morë pjesë në luftime, dhe s'kom pas dishka ma shumë, po aty janë njështë dhe që përsham të më Berisha, ka qenë generali i ushtërisë në kohën e Jugoslavisë, pastaj ka qenë derë, derë ka qenë me kohë njeri së kuraj që të organizonë e kështot, po me kalimin e kohës,
Na ka roja 2 muaj, 3, eventualisht, sa këna morë pjesë aty në të brigata, nështë eventualisht edhe 6 muaj, po se, po pastaj, brigata shqiptare, me Presidenti Republikës Kroacisë, pa dho, së ko urdhën, po ko forma asaj që ashtu, ka thosë që s'ka nevoj shqiptarë me luftu në Kroaci, se në Kosovë s'ka me pas luft, edhe jena të mënu mënyrë paqësore për me morën, do më thonë, Kosovën, edhe nuk ka. Taj pas taj Ramë Shtahiri, Shacir Shaciri, profesor, u të bumë në Zagreb, aty në atë farë salën e modhe, ishtë një farë salën aty në Treshnjevkë, edhe do të ishtë në i Maloke, shumë njerëzit tjerë, femija, femija latrofi, tjerë e tjerë, cilë të kanë diskutu temat e mrendshme, kanë thotë që s'ka nevoj, tha, djemë për në avja tha shumë kesë se do të kja brigatë më prish, më rasformu brigatë. Edhe për jasaj dite, do më thonë, dikon ka djetuar i vëshu prish aje brigatë. U prish, pas taj djemë do kanë morë pjesë në përduftimin, kanë hina për Kroaci, unë personalisht, do kanë shku në Gjermoni, do anena, po unë personalisht kom hi më kyqë, do më thonë, apet ju më këthin brigatën tem e cëlla kom qenë 5-7-in. Kom qenë një periudhë shumë shkur të i ka marë, si? Pas ta i më kysh njësi specialet policisë.